الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فلندريمت هذا لندريمت يتقوي متم الله عز وجل صلوات البيغامير عليه الصلاة والسلام يمين الإجراتنا راضست تكسيك للإجرات وكومنتيمي حديثة وتأجريمت حديث ترغون شو بيغامير عليه الصلاة والسلام بركرو بيتنيسي رضي الله عنه Për agjërimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai tha: Kemi udhëtuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në Ramazan, kur kemi qenë agjërushëm, nuk e çortonte as ato që ka agjëruar e as ato që nuk ka agjëruar. Këtë e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Andaj, nëse ndodh muslimani që më udhëton në Ramazan, ai e ka të lejuar që do thot me çel iftarin edhe mos me agjëruar. Argument tham pro ligjratën e do thot e Taravive او على سفر فعده من ايام اخرى الله تنسى يدك اوتو dhe nuk agjiron atëra me agjiru do thot as dit sa i ka prish do thot sa ka qen udhtar andaj nëse muslimani është në udhtim edhe has në vështirësi të mëdha në këtë rast ka obligim me prish agjërimin bazuar në hadithin e Xhabirit i cili thot pejgamberi selam do thot ka shkuar në Mekë në vitin e shërimit me Mekës në Ramazan dhe ka agjiru derisa do thot ka arritur tek mali i quajtur Qura el-Ghamim ku dhe njerëzit kanë vazhduar agjërimin ati i arriti lajmi se njerëzit ju ka vështirësuar agjërimin atër kërkoj t'i sjell një enë me uj pas namazit e kinis ku piu dhe njerëzit e shikonin disa pisave aprishen agjërimin dhe disa agjëruan dhe këtu do thot i arriti lajmi pejgamberit se njerëzit po vazhdojnë me agjëru a i tha ulaike lusat ata kanë bërë mëkat ngase nëse gjatë udhëtimit do thot ke do thot ngarkesa probleme ti duhesh me prish agjërimin patjetër por ndryshe nëse nuk ke atëherë do thot lejohet të vazhdojmë me agjëru Ramazanin gjithashtu nëse do thot gjatë agjërimit jetë duke udhëtuar edhe për ty nuk ka dallim shumë udhëtimi sikur i agjërosh sikur nuk i agjërosh atëherë normalisht ke drejt me zgjedh mes agjërimit dhe mos agjërimit nuk ka u bazu në hadithin e Hamza ibn Amr el-Eslemi i cili ka agjëruar shumë dhe pyetë pejgamberin selam ja Rasulullah ata agjërojnë në udhëtim tha pejgamberi selam nëse do agjëro nëse do mos agjëro gjithashtu nëse gjatë udhëtimit o fjala kur i agjëruar shumë hazë në vështirësi të lehtë jo shumë trond atë ke drejt me zgjedh më agjëru ose mos më agjëru edhe nëse nuk agjëron nuk bën dini vepër të papëlqyeshme. Pejgamberi Islam, normalisht në kasheru se është e lejuar me një gjë të tillë, do thotë me vetë veprimin e tij sallallahu alajhi wasallam kur mori bardhokun me ujë edhe piti ujë në udhim. E Burdata radhiyallahu anhu ka thonë, ndodhte që ishim me udhim me pejgamberin Islam në ditë shumë të nxehta. Saqë ndokush prej neve detyrohej ta vendoste dorën e tij mbi kokë, edhe nga nxehti i madh. Askush prej neve nuk ishte agjëruar shumë përveç pejgamberit A.S. dhe Abdullah ibn Rawahas Normalisht Udhëtimet janë nga më të ndryshmet Se për këtë udhëtimet për omre Haxhëllëk ose udhëtim tjetër Që është legjitimuar shëriatikisht kuptohet Njëri u duhet që Me ustëris me edukatën e udhëtimit Për shembull me thonë duan e udhëtimit Mos me udhëtu vetë gjatë natës Më mirë është që Me bo me njetë me udhëtu ditën e hajte Pasaj me shku më përshëndetje familjarët Pasaj nëse ngjitet në një vend të lartë, qoftë me automobil, qoftë me autobus, qoftë edhe me aeroplan, me thonë Allahu Akbar, me thonë Allahu Tekbir, Allahu është më i madhi. Pasaj nëse zbehet në një vend të ulët, do thotë vjen nga, për shembull, nga një kodër, lëshohesh te poshtë. Edhe thua subhanallahu. I larsua dhe i pathmet është Allahu Azza wa Jall, qoftë edhe me aeroplan. Normalisht gjatë udhëtimit me i shtu lutjet, nëse në udhëtim i përfundon detyrat, sidomos udhëtimi jashtë umrës, atëherë do duhet njeriu me bon nxitim, edhe më ufit tek familja e tij. Pastaj mos me hyj tek shtëpia dhe familja natën pa i lajmëruar se kem rri. Kur të kthehet njeriu nga udhëtimi, mund siç më fol telekote, kuptohet nëse është në umrë me marr, do thot zemzem, do thot ose do thot me pas zemzem me marr, edhe normalisht nëse është në umrë. Pastaj është shkurtimi i namazeve nga 4 rekate në 2 rekate ose sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por ata sa të janë udhëtim,
Pastaj sunet është me ilon sunetet e rregulla dytore, përveç dy rekateve sabahu dhe vitrit. Pastaj normalisht ki drejt me fol namaz nafile në aeroplan, makina apo ku gjendesh. Pastaj ki drejt me fol namaz nate, mund mi bashku namazin e drekës me kindis akshma me gjatësis. Pastaj me ilon mes, me i fërku mestet për 3 dit, o thot edhe 3 net gjatë udhimeve tua. Normalisht në fund me thonë doan e udhimit, është prej edukatave të udhimit. Kuptohet, edhe në këtë rast, normalisht duhet që dhe thot me i marë parasysh regullat, nëse dhe thot udhimi është i lehtë, për shembull Tiranë, Gjidde, Medine ose Mekë, dhe thot një udhim komod me aeroplan, për nëse ndjenë vështirësi, dhe thot funja fundit kje drejt me zjedhë, ose me agjru, ose me mos me agjru. Gjithashtu pejgamberi ka thonë mos agjërimi në udhim është lehtësim nga Allahu, dhe kush punon me këtë rregull, pra është më mirë. E kush dëshiron të agjëroj, atë nuk ka gjuna, nuk ka mëkat për të. Na dim që udhimi është një pjesë e dënimit, siç ka ardhur në hadithe. Andaj Islami i ka lecuar besimtarit të mos agjëroj ditëve të Ramazanit kur gjendet në udhim. Normalisht tham ka drejt me zgjedh. Dhe kjo është lehtësim nga Zoti Xhelaluha, andaj kush e zbaton në thonë këtë lezim, Zotit nuk ka gjuna, për kundra zi, do thot ka, do thot lecim për të para Allah, as dhe u gjelë. Gjithashtu, hadithën në fjallë në paralajmëron, do thot që njeri u nuk uzon me të prunë në qishët e fesë, se në mos ku njeri është i doft, do thot kur është i doft më thu, edhe tasha i e dënon vetën ma gjinim, i bon të lashe vetës e ti, atër duhet mos ma agjëru se është ndalume agjërimi, dhe thot, në udhëtim. Gjithashtu, du të pasë parasysh që në udhëtim me gjithë njerëz adekuat, njerëz besimtarë të devotshëm, të cilët i tutën Allahut Azze wa Xhel. Pastaj, thot edhe hadithet e tjera, të cilat hadithe në mësojnë edhe çështje tjera të pejgamberit alayhi salatu wassalam, i dërguar Allahut, pra alayhi salatu wassalam ka pas raste do thot që kanë ardhur njerëz dhe i ankuan te pejgamberi selam, normalisht se kanë ndodhur që kanë pas do thot kontaktin tim me bashortët do thot atyre dhe kanë ardhur me lip uzim nga pejgamberi selam se si me vepru do thot alayhi salatu wassalam, si mi këshilu këta njerëz dhe si me vepru ata në raste të tila. Er një njënit e këpëgjami a.s. dhe i tha, ja Rasulullah, jam shkatru. Tha, qëfar ka ndodh, tha, kam bas kontakt me bashortën ti me gjatë ditës Ramazan. I tha, pejgamberi selam, a ke mundësi me liru robë? Tha, jo, ja Rasulullah, a mund të agjërosh 2 muaj rreshtezi? Tha, jo, ja Rasulullah, a mund të ushqesh 6 ditë të varfër? Tha, jo, ja Rasulullah, atër tha, ullu këtu, dhe a i ullë, atër e pejgamberi a.s. i kërkoj që t'ja sjellë njerëzve një shport të madhe me hurma. Në atë rast pejgamberi merre këto me hurma edhe jepë sadaka. Tha, ja Rasulullah, a ka ndonjë të varfër, do të thotë njëri më të varfër se unë në Medinë? Atë pejgamberi pushëshi sa që ju dukën dhe mballët, tha, atë e merr këto hurma dhe shko ushqeje veten dhe familjen tunde. Andaj duhet të pas kujdes agjëruse që mos më sënuat që të drejtën e dhe shëtrinë agjërimit të Ramazanit, duke kryer kontakte time me bashkëtorën e vet, nga sa një gjë e tillë konsiderohet shkatrem dhe është prej gjërave më të rënda dhe gjërave më të tmerrshme që prishin agjërimin. Nga se mbarëdhëniet intime gjatë ditës konsiderohen pra prishje për agjërim, atë duhet me pas kujdes besimtari. Dhe edhe nëse ndodh që qëllimisht ka ndodhur gjatë ditës, do thotë pa kurrë fare arsye, do thotë ka ndodhur një gjë e tillë, e ka do thotë obligim kefaretin, shpagimin besimtarit, që është pagimi, shpagimi fillon me një lirimin e një robi. Nëse nuk ka mundësi atër, do thotë obligim me agjë 2 muaj rreshtazi. Nëse nuk ka mundësi, atëherë mi ushi gjatë ditë të varfur, nga se pejgamberi selam, pra personi që ka bërë këtë veprim gjatë ditës, e urdhëroi pra me këtë renditje dhe me këtë formë. Nëse gruaja bën këtë vepër vullnetarisht, pa ndonjë arsye, normalisht pa qenë e detyruar nga burra dhe ajo ka obligim me bërë këtë kefaret. Ai burr dhe ai grua që kanë pas kontaktin gjatë ditës, pa ndonjë arsye, është obligim para se me shpagu dhe me bërë kefaretin, me bërë të ubet Allahu azhajal se kjo është mëkat prej mëkateve të mëdha. Nga se këta njerëz e kanë cenuar shëtrinë e ditës së Ramazanit me këtë veprim. Ai burr dhe ai grua kanë thënë lemoja që ka pas kontaktin tim gjatë Ramazanit, pra pa ndonjë arsye, fjala pa ndonjë arsye, për shembull udhtimi, se më udhtu i lejohet me pesh agjërimin dhe me pas kontakt. Atëherë, do thotë duhet më agjëru, do thotë një ditë, do thotë
të asaj dite, do thotë që e kam prish agjerimin. Normalisht, nëse kam pas arsye, pra e kam prish agjerimin, atëre ata ku të kthehen pi udhëtimit, normalisht, do thotë agjerojnë një ditë. Kuptohet, njerëzit, o fjalla që udhëtojnë, do thotë kanë drejt, do thotë me kompenzu, do thotë këtë ditë. Pra nëse kanë qenën, do thotë në udhëtim. Gjithashtu, do thotë këta dy duhet me u pendu të Allahu Azze wa Jel. Edhepse, disa të djetarë kanë thonë që ky njeri, do thotë që bënë në tim, kontaktin tim, do thotë Ramazan me arsye, do thotë vesh për pikë qefi, kanë thonë që duhet me agjiru gjatë të rreshtazi, plus një dit me agjiru që e ka prish. Edhe që ati që ka prish, bojnë 61. Ndërsa, këta që kanë qenë në othirë normalisht, këtime nuk i obligohet asgjë vetëse e kompenzojnë atë ditë Ramazan, nga se një liru nga agjërimi vetëse kur kanë fjetu othimin e tyre. Pra duhet në pas kujdes, mësë me prish agjërimin, me qëllim Ramazan, se është mëkat prej mëkateve të mëdha. Edhe pse hadithi është i dobët që duhet të ceki, kanë thënë Ebu Hurejra, të ka transmetu, se ai që prish një ditë të Ramazanit pa ndonjë arsye pas mundje, nuk ja kompenzon atij agjërimin tër vitit nëse e agjëron. Hadithi realisht është dhaif, kështu ka mendu Imam Buhariu. Dhe ashtu, gruaja do të duhet pas kujdes, thotë që ta përmbajë veten e vet, mos të ekspozohet gjatë ditës, sidomos ndaj burrit, do thotë me josh burrin, mos bëhet sebeb ajo që do thotë me prish agjërimin. Hadithi gjithashtu ka ndonjë lloj argument se kur është e nevojshme i lejohet burrit me tregu atë që ka ndodhur mes gruas dhe burrit, mes gruas së tij dhe atij. Dhe kjo nuk konsiderohet shfaqje e mëkatit, për shkak se ka shkuar me bukur kërkesë nga pejgamberi me kërku zgjidhje. Ka ndodhur kështu çfarë të bëjmë ja Rasulullah. Gjithashtu ka ndonjë lloj lejohet dhënia e kefaretit shpagimit vetëm një familje. Do thotë me shpagu, do thot vetëm një familje s'lejohet me adha edhe jo me daktis, nëse do me përpuk shtu. Shive qartë edhe kujdes i shokve për jazem për me pasru vetën e vetë, shpirtin e vetë, për të shpëtu nga shkaqet që shpirën e dënim, të Allah të azullen dunia dhe nahirat. Anim se ka qenë e rondë, mi a shpallu këto për jazem, mirë po me gjithat, dhe thot e kanë shpallos me tregu se kanë qenë burat mdhej, dhe thot dhe ata kanë qenë njerës kanë gabu, në vetë me qëllim që me pasru vetën në këtë botë dhe botën tjetër, dhe mi mësu të tjere se nëse ndodhë dhe këtë diqka me ta në këtë të kësaj natyre, qëfar me vepru. Normalisht, nëse burri ka kryi më shumë se njëherë kontaktin ti me grunën ti një ditë e vetë me të Ramazanit, dhe nuk e ka për mbush kefaretin, a i ka për të ty një shpagim pra të vetën kanë thënë ulemaj. Nëse kryin më dhe një intimin e dytë të ndryshme të Ramazanit, e ka, dhe thot, obligim që t'jap kefaret për se cilin ditë që ka kryi kontakt intim, Allahi në rujtë. Gjithashtu prej qështje dhe kanë thënë ulemaj që adithi argument është që o gjuna i madhë, dhe thot, pra të që e bon një gjithë të tjilë nga se, dhe thot, ka vepru dhe ka shkel një kondit, dhe cilin kondit e ka ndalu Allahu Azze wa Gjell, dhe normalisht kush e bon, dhe thot, një gjithë të tjilë, me qëllim duhet pa qëtër me bo të uve të Allahu Azze wa Gjell, për pos kefaretit, dhe thot, duhet me bo të uve. Mirë po linë me sirja, nëse ndodhë që me haru njëri, edhe pëse kjo ndoshta është e pa mundur, po ka mundë si ndodhë. Ka thune e majë nëse ndodhë, me jafru bashortës duke haru dytë. Edhe këjmë kontaktin tim dhe i bjen mend, atëra agjërimi i tyre dhe thotë është i sakt, si pas mendimi më të sakt të djetarë dhe për të nuk ka kompenzim, asë nuk ka shpagim. Edhe kështu mendojnë, disa djetarë dhe kjo është Allah alem e ndihme e sakt, që ishka thonë Bukhariu, dhe thotë që in gjaj maranesjen, feleshe e lejë. Nëse ja fëvët, dhe thot, me harrejtë, së si ka ditë, apo kanë harru dytë, nuk ka, dhe thot, obligim për ta. Ose për shembo, nëse ja ka afru grujës, edhe ka posë binje që halo është natë, halo s'ka i kuha i mësakët, apo s'ka dolë kuha i mësakit, dhe dele dhe shikon që e zani është tirë tashme namazin është falë, atë nuk ka për të, dhe thot, ka za dhe asë shpagim, si pas mendime më të sakt të djetarve, edhe pse ka, do thot djetarë që mendojnë, do thot dërishë e lidhe me këtë qështje.
Kjo kanë thënë dietarët, shokëzonë të mia, që mendimi më i saktë është ky mendim që e cekam, nga se ky mendim përputhet me argumentet shëriatike të islamit. Por normalisht, duhet të pas kujdes, se të na janë të gjitha mundësit, elhamdulillah, e zani ato të gjohen, dhe duhet të pas pasit të qëshje dhe mos me u hutu, nga se mos me ndodhë që pastaj, me arpuna, me nejtë diskutabil, njëri u gjatë ditës edhe gjatë natës, a kam prish agjerimin, apo nuk e kam prish, atë vëproj kështu, atë vëproj ashtu, pra me ishku dita dhe koha në lidhe me këto qështje. Gjithashtu, kanë thonë ulemaja, ai cili, i afrohet bashkëshortës e ti, edhe nuk ka, dhe thot kontaktin tim, po ka prekje, ka lidhatime, atë nëse del, atër personin fjallë e prish agjerimin, por nuk ka keferet, sikurse për atë që ka kontakt, intim. Edhepse, këtu ka, mendime, ulemave mirë fëmë e gjithatë kjo është mendime me sakë. Por shumë dhe se ndodhë që vedalë, lëngu para kontaktit intim. Edhe një gjedhjil, si pas mendime me sakë të djetarëve nuk e prish, mirë po, se që muslimani duhet pas kujdes, dhe li këmë me ju adhim, që ajrë Allah, fe inë min të kul kulub, a i cili i respekton liqë dhe Zotit, kjo është ma afer të vëshmëris së zemrës e ti. Ndërsa, se i përket, a i di tjetër, u me ju adhim, hurmat i lejfe, u e khairu le, e inda rëmbi. Kush i respekton ndalesit e Allahut Azogjel, kjo është ma mirë, për të, dhe normalisht është ma pastër para Allahut Azogjel. Pra du dhe pas kujdes në lidhe me këto qështje, të cilat qështje e rrezikojnë agjërimin e muslimanit, andaj muslimanit duhet këtë kujdes dhe të mos bjerë prej e joshëve të ti, që pastaj me ndodhë edhe më prish agjërimi i ti. Gjithashtu, prej qështjeve që i kanë cikë djetarët, ulemaja, lidhe me këtë hadith, është se nëse dikush, dukujt i ka ndohë një gjithë tjilë, normalisht nuk ka nevojë me e përhapë të tjerët, por duhet me mbajtë që përshkak se njerëzit e keq kuptojnë normalisht, pastaj njerëzit mundën edhe me bo shaka me të dhe me kalu në atë nivel që pastaj nësa njeriu i vjen turp edhe në barë me dalë për i shtëpisë, anë të në posë këtë që me njerëzit mësë me i shpallu këtë gjera, përshkak se Allah vazo gjel, i falë gjerat, po njerëzit nuk jonë të tilë të përmeni. Andaj, jemi ka fundi dhe i mujt i bekumë Ramazanit, du të pasë kujdes nga këtë gjera, dhe cilat gjera e cenojnë të drejtën e agjërimit dhe kanë mundësi me rreziku pranimin e mujt e bekuar të Ramazanit. E gjithashtu, ndodhë që njëri u muqu edhe me gjithë vetën pa pasër gjënopë, që shkarë në hadithin e Aishës edhe Ummu Salemës, se enë Nabi sallallahu alaihi wasallam kanë yusbih junuban min jima' thumma yaghtasilu wa yasum hadha hadithi Ummu Salemës wala yuqda pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u shui i papastër pas kontaktit intim normalisht roçu be xumit pastaj është pastru dhe ka agjëru edhe nuk e ka bëu kaza normalisht o fjala për junub blok çdo gjë që e obligon guslin qoftë përmes ejakulimit apo përmes kontaktit intim hadithin fjala është se agjërusi nëse quhet junub pasi që ka pas kontaktin tim, ose për shkak në një ëndrë, që e ka pa natën, edhe si ka ndohë atine, me u pastru, s'ka mujtë më qunë si firë, edhe nuk e ka ndohë më pastru drejsa ka i kua namazë e sabata, po është ndalë, kua i mësakut, atër agjërimi ti është i sakë pastru dhe vazhdojnë agjërimin. Nëse ndohë që e gjëru si bje me flejtë, edhe bëhet i papasër, gjatë gjumit kër e bon ditën, Ramazan, agjërimi i ti, pra është i sakt, nga se ka ndohë dhe ekullimi pa dashën e personin fjallë. Lejë u kellifullahu nëfsen, illa u sahë. Allahu nuk e ngarkon asken për te mundësive që
i ka. Normalisht gruaja e cila ka hajz nifas, normalisht nëse asaj do thot i ndërprehet gjaku para se me hykua e para se me fundu koha e msakit, ajo vazhdon me agjëru, do thot është agjëruese, edhe nëse nuk është pasru pas do thot lindjes së diellit. Normalisht nëse i ndalet gjaku, do thot pas lindjes së diellit, asaj do thot ajo nuk obligohet me u ndalu nga ngrënia ushqimi, por ajo obligohet me bu kaza atë ditë. Andaj hukmin, do thot dispozita e kësaj çështje, do thot vlen sipër kur është namaz agjërimi, do thot sipër kur është agjërimi farz apo kur është nafile. Gjithashtu na dim që gusli është kusht për me të qenë sakt namazi dhe nuk është kusht për të qenë sakt agjërimi. Mirë po, agjëruesi nuk duhet më na shkalu, do thot me nejt i papastër, por duhet më marr gusël edhe më shpejtu me i fal namazet në kohën e vet me xhamah. Nëse ndodh, do thot tham që është bërë njeriu gjunop në mbrëmje, edhe nuk i ka dalë xhumi para linjës së diellit, ai normalisht e vazhdon agjërimin por pastrohet. Pastaj me shfrytzu këtë ditë për shkak se koha po ec, me shfrytzu me istighfar, nëse ata që janë varre kishin pasur me qenë me neve tash mirë, por nuk e kanë një mëzë të tillë, për të syë Allahu tha wahenibu ila rabbikum waslimula min qabla yatiikum al'adhabu thumma la tunsarun. Kthenit Allahu azza wajal, edhe në shtrojnë e Zotit për nime, pas sa ju arri, do thot dënimi, e pasaj s'ka kush me ju mbrojnë nga dënimi i Zotit xhelle uala. Gjithashtu Allahu azza wajal ka tregu që njeriu ka drejt normalisht në pas kontakt me bashkëshortin e tij, do thot se ka qenë ndaluar me të kaluar që nga momenti do thot kur para ndonjë dielli pra hin koha iftarit, edhe deri në kohën e sefirit ka drejt agjërusi me pas kontakt me bashkëshortin e tij. Falana bashiruhunna wa btaghu ma kataba Allahu lakum. Tashmë bashkon i afrojnë bashkëshortëve tuaja edhe kërkoni, do thot begatit Allahu azza wa jall, që Zoti xhalla wala do thot ka mundësi me ja dhon, do thot juve përmes do thot përmes kontaktit që e bunit. A dhe ditë gjithashtu është argument që agjërusi lejohet me ula për nga ditës, qoft vetëm për qef, qoft për shkak se është djersi, qoft do thot për shkak se është qu gjunop, do thot kur do thot kur ka ndodh do thot që me u qurë gjënup, normalisht lejohet, do thot, me u pasru dhe hadithi gjithashtu është, apo i kundërshton mendimet atyre që thojnë, do thot, njeriu nuk bën me u pasru gjatë periudhës së agjërimit, kjo mendimet, do thot, të cilat, do thot, janë të refuzuara si pas shëriatit islam. Me gjithashtu, nëse burri normalisht arrim sabahona dhe gruja gjënup, normalisht nuk e dëmton agjërimin, agjërimin është i sakt, vetëm duhet të pasonat dhe të marrin gosër. Gjithashtu, ka mundësi burë dhe gruja me kulun gjumë, apo ndë një ndër gjatë ditës, agjërimi të rështë isak dhe vazhdojnë agjërimin, por aje që ka du të pas kujdes është se njeri jo, burë ose gru du të mu lërgu, dhe thënë nga gjëja që shkartojnë me nëzit epshin. Për shumë mos me fol me grunë, loj bisetat të selat nëzit epsh, as gruja mos me provoku burin, nga se është një frikë që pasaj ata i qonë me ushtu i epshe dhe me u dopsu, do thot, shpëblimi agjërimit, ose edhe me ndodhe e që, do thot, thamë më harët. Për të syje, Allah ka thonë që agjërimi është për mu, për shkak se besimtari, do thot, e le epshin, do thot, vetëm për hatrin tim dhe largohet nga shpëja epshin për shkak hatrit tim. Gjithashtu duhet me u pas kujdes nga shikimi i fotografive që shkaktojnë gjithin e epshit, qoftë revista, gazetat, kanale televizive, do thot kjo vlen edhe kur nuk i agjërushëm. E kejt kjo me rujtën autenticitetin e agjërimit, nga se një gjë e tillë çon drejt asaj që e shtyn njeriu ndoshta më mendu keq edhe më fol keq. Për ta syer gjithmonë kur është dikush prej kuaj agjërushëm, të mos flas fjalë të ndita, të ndyta. Kuptova duhet më shmangë të tregjeve ku ka përzitje të gjinive, nga se shkakton shpesh rëndësinë e epshit, vetëm me qëllim që me rujt agjërimin. Normalisht gratë nuk bën më bo shpesh, do thot tradit me dhale për tregje, se mos ku ka përzinë mes meshkujve dhe burrave,
do të me pas kujdes mos më vush kërkore me shkaktu nxitjen e epshit, me ajrujt agjërimin personal po dhe të tjerëve. Kuptohet, nëse bie me rastis, me fol në ndonjë agjërim tjetër, do thotë mos me ngrit zonën apo mos me fol në atë formë që ka mundësi dikush me u kënaqsh gjatë folit apo gjatë të dëgjimit. Për të arsye, Islami ka ndur, do thotë, këto gjëra dhe i ka pengu me vetëm qëllim që të tarojë interesin e njerëzve dhe njerëzit të bëhen bim prej në gjë të tillë. Andaj Allahu Azza wa Jall pra na ka edukuar ne dhe bili ka thonë grave pejgamberi selam fala taqdana bil qawl fiyatma alladhi fi qalbi marad wa qul qawlan ma'rufa. Dhe mos e tepronë me nxith, do thotë me fjalë e pastaj me ujosh dikush nga fjalët e juve. Pejgamberi selam hadithi Aishës kanë rasulullah min qabl wa huwa sa'im. Pejgamberi selam do thot ka pas rasti ka përdhel gratë vetë ka përshkoi ka puth mirë po ka thonën unë jam do thot ai që e përmbaj veten më shumë se ju andaj ju duhet na pas kujdes. Hadithi është argument që lejohet me përshkoi gruin me puth dhe normalisht duhet na pas kujdes do thot për ata që janë dopt dhe një gjë tjetër lejohet sikur njeriu do thot është agjent nafile apo kur është do thot agjent do thot vullnetar normalisht me namazin me katrequçë unë jam ai cili do thot e përmbaj veten më shumë sasa ju, andaj ju normalisht duhet në pas kujdes se shpesha njerëzit do thot me një prekje mundet me quh do thot në kryre të asaj që është në ndalume fetarisht. Normalisht duhet në pas kujdes do thot që mos me rohen në gjithë të tjilë. Pra, për dhejle dhe për shafimin nuk e prishin agjërimin, normalisht nëse një gjithë të tjilë nuk bon se vetë me e akullu njeriu. Gjithashtu njëse agjërusi friksohet që ka mundësi do thot me ndohë aje që ka ndalu për jasë me ndodhë kërë i agjërushëm, duhet me mu lërgu nga një gjë e tjilë. Andaj, agjërinë duhet me urujt, edhe duhet me pas kujdes, do thot agjërusi që mos me prish, do thot agjërimin e ti, me gjërat të cilat, do thot e ka ndalu Allahu Azza wa Jall me i vepru, do thot gjatë periudhës kur muslimani, do thot agjërushëm, është, do thot gjatë periudhës kur muslimani, do thot, është duke agjëru muajin e vepruar të Ramazanit, nga se normalisht është muaj i bekuar dhe nuk duhet me anashkalu, pa duhet me agjëru ashtu siç ka porosit Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi alayhi salatu wa salam. Besoj që me kaç po përfundojmë, do thotë këtë gjërat, inshallah vazhdojmë pastaj në taravin e ardhshme lidhe me hadithet e tjera që kanë bënë ekskluzivisht me agjërimin e muajit bekuar të Ramazanit. Zotit e mësmilu, alhamdulillahi rabbil alamin.